епизоди и ТЕТ, и сезон и ТРЕТ подказът Флясим. Силна троезън е ти баш би задими. Ня персонаж ти нюхур пър комунитетин муслиман. Пор нико сишт еве мифтиу и сапо згедур и Тиранас. Се цилин кам кнайсин та прес ме бусьешен мирсардис. Në një moment, kur sapo ka filluar dhe muaj shenjti Ramazanit, për të bërë një bashkëvizitim që shkon për tej komunikimit për ditëshëm të detyrës nën kupolën e xhamis, dhe që shpresoj dhe uroj tjetë interesant edhe për ata që nuk frekuentojnë xhamit, apo që nuk i përkasin besimit musliman, sepse për mua të paktën, prania e tempujve, prania e feve dhe bashkëtesa e tyre në një qiell të përbashkët dhe brenda kufive të një adel të përbashkët është një pasuri e paçmuar që duhet ta ruajmë dhe ta promovojmë si pjesë të kulturës sonë. Mirëse erdhe apo erdhe ta bëjmë me ti apo me ju. Atëherë ta fillojmë nga emri, Gazmend apo Bilal? E para faleminderit shumë për domethënë që u bën pjesë e këtij bashkëbisedimi. Në këtë moment për të dhënë ndonjë mesazh domethënë ose disa mesazhe që ja vlen besoj për muajin e Ramazanit, për besimin, për agjërimin. Emrin që më ka vënë prindit domethënë babai dhe nëna Gazmend, normal. Por që i vogël, kur kam frekuentu xhamin, kur lexoja jetën e profetit ose të shokëve të profetit, mënyrën se si e mbështesin që në fazat e para të përcjelljes mesazhit që i pat ngarkuar Zoti. Një nga personazhet që ka qenë Bilali më ka pas pëlqyer shumë. Dhe e njëjtë si personazh, domethënë si njeriu i sinqeritetit që dashuria që kishte për Zotin triumfoi edhe mbi dhimbjet që i shkaktoi tirania asaj kohe. Dhe profeti i Zotit e pazgjedhur për të thirrur ezanin muezin. Thuhet ka pasur zë shumë bukur, nëse kemi dëgjuar, po thuhet në tekste që ka pasur zë shumë bukur. Dhe gjithmonë e apasionoja për këtë pjesë. E shija veten, domethënë më ka dalë edhe në ndër disa herë kur kam qenë i vogël, duke thirrë ezan bukur. Mundohesha, kam qenë shumë i lidhur me Kur'anin dhe dëshiroja që fjalët e Kur'anit dhe jo Zot më japësh Zot bukur edhe ta përcjell te njerëzit, ndikoj në zemrat e njerëzve. Dhe nga kjo më ngeli Bilal, më thërrisin edhe shokët, edhe kështu ngeli Bilal. Edhe më njohin shumë vet, më njohin me emrin Bilal. Mundohem ta lexoj Kur'anin bukur edhe me shpirt. Mundohem. Besoj që Zoti më ka dhënë diçka nga ajo që ju kam lut. Edhe kjo është pak a shumë, do të thënë, historia e emrit.